shkruan Kolet Strabojini. Deputetja e AK-s Albena Reshita i doli kundër vendimit të Partisë Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës për ndryshe AK dhe zoti Aradinaj, që me bojkotin e vet parlamentar faktikisht kjo parti pra AK ju bashkua Partisë Listës Serbe e dirigjuar kjo e fundit nga Beogradi. Deputetja me moral të lartë social dhe ndërgjigje kombëtare e theu urdhrin e gjeneralit dhe shkoi në kuvend për zgjedhjen e presidentit të Kosovës dhe me kurajën e një politikani të pjekur votoi për zgjedhjen e Vjosa Osmanit presidente. Ky akt i saj duhet vlerësohet jo vetëm politikisht, por edhe kombëtarisht. Është koha që njerëz të tillë me botë kuptim të gjerë që shohin interesat dhe popullit para se të vetat, të zgjidhen në përforume drejtuese pavarësisht se janë në opozita qysh tjetër. Është koha gjithashtu që ushtarakët të gëzojnë pensionin, të jetojnë e gëzojnë me popullin, pa hyrë në përgrindje lufta për pushtet. Ramush Aradinaj me partinë personale AK duke u bashkuar në bojkot akt parlamentar me partinë serbe tregoi se për luftë ishte komandant i mirë, por për politik nuk vlen asnjë qendar, nuk e ka në asnjë drejtim vizionin e politikanit. Partia e tij duhet të çmilitarizohet e të civilizohet së pari në mendësi, pastaj dhe në organizim, sepse nuk mund të ketë parti të UÇK-s në kushte pa që nuk mund të ketë parti me komandë ushtarake ku vetëm urdhërohet e nuk gjen hapësirë të lirë mendimi ndryshe. Tashmë Kosova ka ushtrinë e vet. Tipat si Gjeneral Ramushi është koha të largohen nga politika dhe partitë të ri për të rihen me brezat e rinj, kuadro me horizont të gjerë të shkolluar si Albena Reshitaj dhe të tjerët të fortë të luftës për të cilën kanë respektin e popullit, por që duan të bëjnë të fortët edhe në politik, duhet të bëjnë të njëjtën gjë. Të ndjekin shembullin e heroit të Kroacisë Gjeneralit Gatovina, që nuk pranoi kur i afruan postin e presidentit të Kroacisë, ndërsa këta tanët edhe pas 20 vjetëve duan dhe luftojnë fort për pushtet. E lufta për pushtet i çon direkt apo indirekt në aleanca me Partitë Serbe të komanduara nga Beogradi. Zgjedhja e Vjosa Osmanit presidente ishte veç dëshirës së popullit me votën e vet masive dhe preferencë amerikane, dhe të mos harrojmë kurrë se pa Amerikën Kosova nuk do të gëzonte ato liri që ka sot. Prandaj komandantët e luftës e kanë kohën të mblidhen në shtëpi, atë kontribuojnë në ushtrinë e Kosovës e të mos merren me punët e politikës, së cilat nuk din ti bëjnë, madje bëjnë skandale. Gjenerali Aradinaj u afali mali të zi Çakorrin dhe Trojet përreth dhe tani po njoftohemi se ka të përjashtoj nga partia AK deputeten Albena Reshitaj, vetëm se kjo ushtroi të drejtën e saj për të votuar në parlament. Partitë civile nuk janë skalione ushtarake në kazerm, zoti gjeneral. Prandaj është koha të dalësh nga kryesimi i një partie, të ikësh nga politika dhe partinë t'ia lëshosh brezit të ri vizionar si Albena Reshitaj. Në këtë rrethana presioni dhe zemrimit të gjeneralit të politikës, deputetet sa AK-s Albena Reshitaj nuk i mbetet veç t'i bashkohet politikisht listës politikanës mundi hapur Vjosa Osmani, që është në bashkëpunim e bashkërenditje me partinë vetëvendosje që drejtohet nga Albin Kurti. Siç shihet edhe në zgjedhjet e 12 shkurtit në Kosovë, reja përparimtare po triumfon mbi të vjetrën në politik, sepse kjo e fundit tashmë është kthyer në pengesë për të mos thënë regres social politik dhe më gjerë. Asnjë shoqëri nuk përparon nëse kanë udhëheqësi njerëz që nuk përshtaten me zhvillimet dhe punojnë si në politikë apo edhe në instanca shtetërore në kohë të reja me mendësi të vjetra që nuk të çojnë kurrkund. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.